Përshëndetje gjithëve, mirë dita dhe faleminderit që keni gjetur kohën vini në këtë tubim. Besoj që ky tubim dallon prej shumë tjerëve. Dallon për shumë arsye, por unë do t'i veçoja vetëm dy. Së pari, para jush, është një kandidat për kryetar komune, i cili përveç se është i lindur dhe rritur në lagjet e paralagjet e Prishtinës, e njeh çdo cep të këtij qyteti, është edhe një njeri i cili është shkolluar në shkollat më të mira në vend dhe jashtë, ka magjistruar dhe ligjeron në politika publike, pra planifikimin dhe implementimin e punëve për të mirën e publikut dhe qytetarëve. Thënë thjesht, është pikërisht ligjerues në temën e cila kërkohet për një kryetari të komunës. Momenti i dytë, po aq i rëndësishëm, besoj, është që këtij kandidati në njërin krah i qëndron organizata që ka dëshmuar angazhimin dhe vullnetin për të përballur me të keqen, lëvizja vetëvendosi. Dhe në tjetrin krah i qëndron një skuadër prej 56 kandidatësh për asamblen komunale, që të gjithë qytetarë sikurse ne, të gatshëm të përvjelin mëngët, të parashikojnë, të planifikojnë dhe të punojnë për të mirën e qytetit, qytetarëve dhe të publikut. Të bëjmë pra atë që është e lehtë nëse ka vullnet, organizim, program dhe skuadër. Ta bëjmë Prishtinën qytet. Dua të ilustroj me disa shembuj që kjo për të cilën ne pozitohemi këtu sot edhe bëhet edhe është e mundshme. Por, si gjithkund duhet përcillen hapa të thjeshtë që besoj sa janë të thjeshtë janë edhe domethënës. Hapa që secili prej nesh në familjet tona, në studimet tonë, në punën tonë i bojmë çdo ditë pasë. Pra, parashikojmë sfida dhe probleme me cilat mund të përballemi qoftë në jetë, qoftë në studime, qoftë në punë. Planifikojmë dhe përgatitemi për këto sfida dhe në fund, me anë të një pune, vullneti dhe discipline, gjitha këto i përballojmë me lehtësi. Duhet të ilustroj pak më mirë se çfarë dua të them. Çdo vit, në javën e 3 të dhjetorit fillon stina e dimrit. Kjo stinë zgjat deri në fund të marsit. Dhe secili prej neve mund të parashikoj që në stinën e dimrit bie borë. Qytetarë të nderuar, në Prishtinën tonë, institucioni që kemi, që 14 vite, nuk është zihet në befasi nga ky fenomen. Pra, prej kohësh ka plot qytetarë të cilët shqetësohen madje dhe irritohen nga fakti që mbeturinat mblidhen gjatë ditës, në mesditë saktësisht. Irritohen sepse këto nuk duhet të mbledhur, por sepse në këtë kohë qyteti është plot vetura dhe plot qytetarë. Në çdo qytet të Evropës, madje edhe të rajonit, mbeturinat mblidhen në mbrëmje, kur nuk ka vetura dhe kur ka më pak qytetarë. Pra çfarë bëjmë? Parashikojmë trafikun dhe qytetarët dhe planifikojmë grumbullimin e mbeturinave. Plot 14 vite kjo nuk ndodh në Prishtinë. Në shtëpinë ku jetoj unë kam një kopsht modest, është i vogël dhe një mik i imi i cili ka një kopsht pak më të madh, në udhëzoj që kur të ujit bashkën, kopshtin, të bëj atë në mbrëmje apo herët në mëngjes. Pra kur temperaturat janë më të ulta. Në Prishtinën tonë, ujitja atij pak gjelbrimi që kemi bëhet në pikë të ditës, në mesditë, kur temperaturat janë 30 gradë Celsius dhe kur dielli është në zenitin e tij. Pra, të paktën 3 punë, këtu që i përmenda unë, për të cilat nëse parashikojmë pak, planifikojmë shumë dhe në këtë formë, në mënyrë adekuate, zgjedhëm edhe probleme, të cilat sado që këtu doken të lehta, sado që doken banale janë shumë të lehta. Parashikohen, planifikohen dhe veprohet mbi to. Njerëzit si ne kemi vendosur që të jetojmë në një shoqëri. Pra në Prishtinë. Dhe atë që kemi në Prishtinë. Dhe jemi pajtuar që të ndërtojmë institucione dhe për këto institucione ne japim jetë, pra paguajmë taksa, angazhohemi politikisht dhe rrjedhimisht bëhemi të gatshëm për të ndërtuar këto institucione. Po pse ndërtojmë institucione? Pse urvatemi me zgjedhje? Pse angazhohemi politikisht? Pse mundohemi të punësojmë të arsimuarit tonë në institucionet e komunës? E bëjmë sepse kemi vendosur që rregullimin e jetës shoqërore, atë që e kemi të përbashkët, ta kemi të parashikuar dhe të organizuar. Pra, të sigurojmë kapërcimin nga gjendja natyrore në atë
të shoqërorës. Pra të organizuar, rrjedhimisht të institucionalizuar. Në Prishtinë ka ngrohtore të qytetit, por qyteti nuk ngrohet. Nuk ngrohet jo sepse nuk mund të bëhet, por sepse nuk parashikohet. As nuk planifikohet si duhet për gjatë muajve që të kemi ngrohje për gjatë muajve të dimrit. Në Prishtinë më shumë se 4 vite nuk është ndërtuar asnjë qelë. Ani pse çdo vit fëmijët lindin dhe nevojat rriten. Numri i lindjeve në qytet është lehtë i matshëm, pra nuk është diçka që nuk mund të parashikohet dhe nuk është diçka për cilën nuk mund të planifikojmë. Koha e rritjes së fëmijëve tanë gjithashtu mund të parashikohet dhe mund të planifikojmë edhe për shkollat që nevojiten për qytet. Pra, një institucion i ndërtuar për qytetin dhe qytetarët duhet të përcjell të paktën këta 3 hapa që i përmenda më herët. Duhet të parashikoj problemet dhe nevojat e qytetarëve. Duhet të ketë planet e së tashmës, të ardhmës dhe vizionin e zhvillimit të qytetit. Dhe secila nga këto parashikime duhet cilën tek një plan i cili mbështetet në një buxhet. Dhe ky plan, së bashku me buxhetin, duhet kombinuar me një organizim të burimeve njerëzore dhe teknike për të zbatuar këtë plan në kohë. Ne jemi të vendosur si lëvizje dhe të vendosje, ta vëmë në punë institucionin e komunës. Ti përdorim të mirat që burojnë nga ky institucion në mënyrë që të ndërtojmë plane që të bazohen në parashikime normale dhe kështu të ndërtojmë qytetin i cili i ndihmon aktivitetin dhe jetën e qytetarëve të komunës së Prishtinës. Kjo është alternativa e lëvizjeve të vendosje. Alternativë në plane të bazuara në parashikime normale dhe vullnet për të zbatuar këto punë. Shpend Ahmeti dhe kjo skuadër këtu e ka dijen, vullnetin dhe aftësinë për të bërë Prishtinën qytet. Ju falenderoj.